ndonse e paralizuar si pasojë një sëmundje të rënd. Ajo kur nuk ka reshtur së jetuari. Ilmari Stani nga Kruja ka promovuar librin e saj të 13, i titulluar 12 shtigje në ese. Libri u prezentua në gjimnazin Skënderbeu, vendlindjen e saj në Kruj, që shërbeu dhe si një pikë takimi shkrimtare së re me bashkëmoshatarët. Elma ishte shoqja ime nga klasa parë deri në 12-ën. Që kuptohen emocionet e ditës sotme. Elma ka një mendje brillante, me të vërtet brillante. Elma ishte ndihmësja jonë gjatë gjithë viteve të shkollës. Me gjithë atë peshën e rënd të fatit që jotja e Zotja e ka privu, ajo nuk e ndjen, po jeton bile montëm që jeton më mirë se sa e të nesat. 40 vjeçaria Ilmari Stani ka zgjedhur ta sfidojë jetën duke jetuar me pasionin që karakterizon shpirtin e shkrimtares.